Të komunikosh në celular në fshatin Bërzan të Lezhës, thuajse është e pamundur. Në fshatin i cili ndodhet 20 km larg qytetit të Lezhës dhe pak metra larg lumit mat, është sfidë që të gjesh valë telefonike. Disa i vorin ndo druna e të gjithë një vend këtë edhe së në komunikosh. Nuk komunikohet, se ai telefon ka metë për çdo lloj komunikimit. Shumë problem. Pse? Pse s'ka valë. Dalim në majtë balit, në kodrë. Shkëm bilat, ose rikim ke ura me harse, për valë. Problemet me rjetin janë këthyër në një shqetsim serios, në kohën kur celularët janë domosdoshmëri. Telefoni nuk po në fare, të nga problem dhe rëshatë e si me qenë mesë jetë. Të ndodhur në këtë situat, interneti ju duket çështje luksi. Internet zbohet fjalli, ose jo? Ja, s'ka, nuk ka. Se s'kap, val. A një anku? Edhe pse janë ankuar disa herë pranë kompanisë celulare janë, problemi i tyre nuk ka marrë asnjëherë zgjidhje. Ku mua i anku 100 herë, 100 herë. Be po sa bo anku kat. Ta ka vu veshin asnjë lloj çeverie. Mungesa e kushteve minimale për të jetuar kanë bërë që banorët të largohen nga aty, duke i lënë fshatin me 50 familje.